Tre persona të dyshuar si të përfshirë në një aktivitet të falsifikimit dhe të prodhimit të palicencuar të produkteve higjeno-sanitare u arrestuan nga policia e Tiranës këtë të premte në operacionin e koduar Klin 2016. Ndër të arrestuarit është dhe një ish punonjës i policisë bashkiake në Tiranë. Të arrestuarit për një periudhë disa mujore kishin mundur të falsifikonin produkte të markave të njohura, si të shampove, detergjentëve, kremrave dhe produkte të tjera të higjienës dhe kozmetikës. Sipas njoftimit të policisë së kryeqytetit, të arrestuarët janë Altin Hoxha, 41 vjeç, Lirie Këlliçi, 47 vjeçe, si dhe Arben Dragani, 47 vjeç, ish punonjës i policisë bashkiake të Tiranës. Sipas hetimit të policisë, të tre personat banues në kryeqytet kishin marrë me qira një banesë në zonën e Misto Mames. Aty personat kishin instaluar disa makineri të përpunimit dhe të mbushjes së produkteve higjeno-sanitare dhe kozmetike. Më pas, personat i hidhin në treg produktet me gjysmën e vlerës së tyre reale. Gjatë ndërhyrjes së policisë në banesën ku dhe prodhoheshin produktet e falsifikuara, u gjetën dhe u sekuestruan dhe një sasi e konsiderueshme produktesh dhe materialesh që ishin gati për të falsifikuar dhe më pas për të hedhur në treg nga ana e të arrestuarit. Ata tashmë akuzohen për falsifikim të vulave e stampave, prodhim i kundërlishëm i mallrave industrial dhe ushqimor, fshehje e të ardhurave si dhe shkelje e të drejtave të pronësisë industriale.